se ne promovojnë kështjellat rreth përqarit Tiranës, askush nuk do hyj aty, shkojnë shohin kështjellat që janë me dhjetra. Po ne nuk promovojmë ato, promovojmë Bunkartin, sepse e tillë është, nuk ka asgjë të keqe, por është e vogël. Tirana, Shqipëria ka shumë shumë potenciale se sa thjesht një gotë që by the way bën vetëm 500 lek. Pra është aq minimaliste, prandaj edhe kostoja është aq e vogël. Pra vlera është shumë e ulët. Çfarë mungon është bashkëpunimi dhe bashkërendimi me ato njerëz që punojnë çdo ditë në sektor. Nga sanitarja tek pronari i hotelit, tek i apartamenteve. Ktu përdoret akoma mekanizmi i shkopit. Pra penalizimi, ndëshkimi, kontrolli, që është detyrë e shtetit sigurisht, por mungon pjesa tjetër që është karrota, që në fund ditës ti do të gjitha sipërmarrjet, planifikimet dhe zhvillimet bëhen për të mirën e vendit, nuk bëhen për të mirën e një partie apo një qeverie në një moment caktuar, po flasim për të ardhmen e vendit dhe qytetarëve të këtij vendi, që në fund ditës paguajnë taksa. Thën kjo, kryesor është diversifikimi i ofertave turistike. Po. Përqendrimi masiv overturizmi në Bregdet konsumon burimet. Kemi parë Bregdetin cili mbi ngarkohet me ndërtesa. Ne kemi 10 kilometra Bregdet të humbur, që tashmë janë zona urbane, dhe marrim nga Velipoja në Durrës dhe po ndodhi një njëjta gjë me jugun. Po. Që është e pafalshme që ne kemi 30 vjet që vazhdojmë shtojmë ndërtesa, buzdeti dhe shkatrojmë dhe kemi shkatruar gjithë plazhin e Golemit për shembull. Aty ka ikur rëra, janë prerë pemët dhe do vazhdoj. Pra kemi i bjem qaf vetë vetiu natyrës e cila ka potenciali sot të na japi mundësi ekonomike. Aspekti tjetër që është akoma më që ka filluar të ngrihet është përsa i përket ndikimin që kemi ne në mjedis. Dhe nuk është thjesht një klishe për të thënë që diskutohet nga qeveria. Për shembull, që të shfrytëzojmë burimin e zonave të mbrojtura tona që janë thellësi të vendit për ta hapur sektorin. Po. Këto janë zona të cilat disa janë të mbyllura që nuk duhet hyj askush. Tani janë hequr disa zona, i është lënë që mund të zhvillohen nëse ne çojmë dhe prishim ekuilibrat midis natyrës. Pas 20 vjetësh nuk do kemi më çfarë të ofrojmë, s'do kemi më turizëm. Turisti vjen pikërisht se ne kemi disa potenciale. Turisti vjen se ne kemi Ksamilin, nga ato tre ishujt e vet. Turisti vjen sepse këtu është ushqimi cilësor dhe këtu duhet mshuar. Dhe vetëmja formulë që ne kemi gjetur është bashkëpunimi dhe bashkërendimi me sektorin privat, por jo me industrinë e madhe, domosdoshmërisht, por me familjen. Pikërisht me ato çiftin, atë familjen e cila kudo që ndodhen në territor, nga Veriu në jug, nga Lindja në Perëndim, qofën për Shkopin, Korç, në Pustec, në Valbon, apo në Elbasan, pa? Ku do të marrë një loj supporti, kur do të kontriboj dhe të fuqizoj këtë loj sektori. Në mënyrë që ne ta shpërndajmë turizmin në teritor, të mund të bashkëpunoj me qytetarët që ato vetë të bëhen pjesë e paketave dhe këtyre deklarimeve dhe në pas të kontriboj në të dhëna që ne na duhen për planifikuar dhe të shpërhapim këshu mos shkojmë në mbi konsumim. Ky është rreziku më i madh në këtë moment që po has Bregdeti jon. Për ta mbyllur është bërë i papërballueshëm për pjesën e qytetarëve të qytetarëve zakonisht. Pra, në emër të turizmit ne po shkatrojmë është ky rrezik bardhi. Ka...